讲到对，平均冇用。好，好。Një operashim thoqin se do me kup njëri. A keni një operashim thoqin? Jo, Sandre, veç, kër i prezentove, ti tha i ka që Hashim, kë më falë, Ramushi. Ta shdu me thonë Ramushit, Ramush mu se merë me të mirë Isën, se Isa së bakualit që të ka tratu njerë. Ja, Ramushit do me vitu vetë pushtetin, më mdo. E ka tratu njerë, Ramushit. Ramushit do me vitu vetë pushtetin, e zdijet. Këtë për merë një Isën me të mirë, të jak në... Merë në ju me të mirë, Ramushit, se kom e vitu vëlloj. Jo merë koalicion është da. Na i kom prashim thoqin. Botë shumë mirë që e knut për Ramush Haradinin dhe Vëzit Haradinaj, sepse nave që e fillu me misionin, po dhe për rëguven. Unë jam drejtë me thonë, e lidha me Ramush Haradinajnë për shkak në gjarjeve që ka ndodhur dhe zhvillimeve të fundit, se unë personalisht jam e tare që në mësë mi u këndu njerëzve të gjallë. Sepse njerës të gjallë mund të bojnë gabime. Gjdo ku më një prish ato që ke thamë. Dhe tani ti dush me grithë ftyrën tonë edhe gishtat që i bjena të sharkisë, sepse që shikam këndu këndu. Dhe unë konsideroj që njerës të gjallë dhëtë mi pasë shumë